Ladies welcome. And gentlemen, përshëndetje, përshëndetje. Welcome, welcome. Welcome. Pozitiv hello, nga hëna në të premte në orat 8 deri në 10. Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët, të gjithë të mira, të këqinj, të bardhë, të zinj, të bukur, të shpifur. Kështu, peripeci, ha. Po, kemi për të gjithë, kemi për të gjithë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ky është emisioni pozitiv nga hëna në të premte në orën 8 deri në 10. Dhe tek Aventura TV, tek stacioni yri Aventura TV, mund na shikoni në televizor, në YouTube, tek aventurat.tv në web, mund na shikoni gjithashtu dhe në Facebook edhe në TikTok. Kemi një kamerë të vogël këtu për të na parë në TikTok. Përshëndetje të gjithëve. Tani, ky është emisioni joni preferuar, emisioni më i mirë që mund shikoni, kemi gjëra pozitive, gjëra të bukura që t'ju bëjnë të ndiheni pakës më mirë. Pozitiv. Po. Data sot është 20 shkurt, ora 8:02 minuta e 33 sekonda dhe jemi këtu me Çatipin. Hello everybody. Hello, hello. Hello. Edhe jemi këtu me Donaldin. Hi, hi, hi. Very hi. Si ka lotë që nasi jeni? O, është këqyshëm. Është kapitur shkurt. Është kapitur fare, bre. Është kapitur shkurt. Është ajo mbrëmja e këngës për që na zë trupi rahat, po prap këngë, këngë, këngë. Ne të vinë emisione, bre. Do thonë ky Juli torturon për ne. Emision. Kush e di se ç'do thonë, mam torturojnë për vete, për vete, për emision. Përshëndetje të gjithëve, përshëndesim ata që na shohin nga Selaniku, përshëndesim ata që shikojnë nga Franca, meqense na thon, në anë të tjetra presim Big Brother. Jo, jo, nga po na shkruani po. Ne si gjithmonë hika erdha, mirëmbrëma. Kemi, domethënë. Direkt përshëndetje, përshëndetje. E keni YouTube atë udhëtimin thot, po po, e kemi çdo lloj udhëtimi e kam në YouTube. Kam rreth 100 video që janë private në YouTube, si ka parë njëri, po normale ato video janë që nuk i shikon njëri. Tani në Tiranë që flasim është vap e madhe, ladies and gentlemen, ishte 18 gradë sot dhe vajte 8 gradë për momentin. Tani do bjerë deri në 2 grad natën, kjo ndodh në Tiranë. Gjithashtu në Borsh Moti për momentin, ladies and gentlemen, është 10 grad Celsius, 14.5 sot. Përshëndetje juve që na shikojnë nga Borshi, na shikojnë vendet e tjera. Nga Bilishti, ladies and gentlemen, 4 grad Bilishti pluse në mëngjes është El Plevitosio. 1-4. El Plevitosio, amigo, El Plevitosio, shumë ftohtë. Edhe nga Prishtina, për Prishtinën tani kemi 5 grad Celsius, 9-2 gjithmonë. Erimoj, erimoj. Në pjesën tjetër të Evropës, që është Edimburgu i Skocisë, që për momentin është 8 grad Celsius. Okay, nice. Shi, jo zbi tani shi, po do bëj pak shi, do bëj namin thot tu nga mëngjesi, do filloj, kështu që ju të shumë të jeni në Edinburgh, mbani fort sepse do bëj shumë shi. Përshëndesim nga Gjermania thot dikush nga Malakastra të ndjek, përshëndesim Malakastra, Malakastra, respekt. Dibrën, përshëndesim Dibrën, ladies and gentlemen. Edhe nga sheshi Tiranës, sot njëri mos rrini në shesh sepse do ftoheni do. Sot na përshëndetin nga sheshi Tiranës, jam në protest. Janë kryeministria për momentin. Kush proteston? Rilindja si qushin. Mandej skat mikrofon. Rithemelimi. Sa ata të vjetrit qushin Rilindja, këta quhen rithemelimi. Duan të rrëzojnë qeverinë. Do të rrëzojnë Rilindjen. Më në fund u bë një opozitë në Shqipëri pas 10 vitesh së plasë. Kurse rindërtimi do rrëzojë rithemelimin, edhe pastaj riprishja do rrëzojë rindërtimin. Më muhabet e shqiptare, inshallah, muhabet e politikanës. Përshëndetje Punta Cana, thot njëri, përshëndetje, përshëndetje nga New York, thot, të mirë mëngjes, ata nga New Yorku. Mirë brëma atyre nga Düsseldorfi, nga Gjermania, thot njëtë, nga Rotterdami. Po pëse vetëm atyre të New Yorku të mëngjes? Protestant PD-ja, thot, që të rëzoj ramen. Mos në Aro Gjakovën, thot, nuk e harrova për kurse va fjalet. Përshëndesim Dibrën, ladies and gentlemen. Dhe Australinë, Zelandë, Re, që janë në të ardhmen. Po, jetojnë vitin tjetër. Do jetë deri në 2040, nuk e dismerrem me politikë, vëllai, janë deri kur duan, çna duhet. Ne merremi me emision, jemi tek emisioni pozitiv, nga hëna të premte në orën 8 deri në 10, data 20, siç u thash, 20 shkurt. Shkurti është mbushur me ditëlindje, me gjëra gjysmë njerëzve që. E di çan frikson fakti që është vetëm shkurti. Shkurti është shkurtër po. Jo, është shkurtër po, vetëm një herë, ma duket e habitshme thjesht data. Një herë në 4 vite është 29-ta. Nuk e di pse më dukesh më e habitshme. Po, është shumë e habitshme. Është ciklonor. Po thjesht data fsheta si sepse toka qa tip nuk i plotson 365 dit. I plotson, po kanë 6 orash më shumë. Po. I plotson 365 dit, por nuk janë 24 orë fikse, por janë 23 ore 56 sekonda 56 minuta, diçka e këtillë. Nuk më kujtohet fikse. Po, diku atje. Dhe që të plotësosh atë gjën, ato që mbeten, ato kusurin, të prish kusurin. I bën njërën 4 vite, një ditë plus. Një ditë plus, sepse po se bërë atë, një ditë tu, një ditë atje, do me thënë, për 120 vjetë janë shtuar 30 dite, edhe për 1000 vjetë janë shtuar 5-6 muaj sa i bje. Ka ndryshuar stinët, i thonë atje në gusht, është ai lajshin plash, gushti do bëjë plevitos, jo? Si që do bëjë tani me ndryshimin e klimaktike, keni parasysh ju tani. Kuptave të si. Po, me atë, me sistemin ARP, një, dy, tre gjëra të tila, Jo, prap, kemi në të tëra tani, i di Donaldi këto. Donaldi. Qa bet me luftën në Rusi?
Pa, thashun, ta thashë Shqipëria që ka plasur në popoluta, do vi Shqipëria. Ku ka plasur? Diskutojmë, ka plasur. Ka plasur në hapësirë për momentin. Do filloj lufta e satelitëve e këtyre bllaqëve, po. Nxori Rusia, nxori atë raketën e parë bërthamore në hapësirë. Çfarë do të thonë? Po. Po qëllojnë me bërthama Ulliri. Bërthama Shajqini. Përsa në Shqipëri, avash avash do vi, janë duke nxjerr gjakrat, kështu gjasme, jo zdo Kosova, jo po do Kosova, jo po paraja, jo X, jo leva. Edhe si përfundim do idhat andaj sërbi, këtej greku, e keni parasysh. Do bëjnë qik luft për pune madhe. Si në qik luft të duhet, o vaj. E qik luft duhet, do më thanë. Gjerat nuk bukër e më bërë në kohët më të këqia, dhe lullet nuk bukër e janë ato që ndimin asfalt. Unë mendoj që në basë në gjdo luft e ka spostime të pozicioneve, ka ndryshime të shumë gjerave, do më thanë. Luftrat nuk janë vetëm për të keqe, po janë e për të mirë. Po vrasi njerës luftrat. Ta shi, edhe tërmet i vret njerës, o vaj. Po mire, pa, pa është fenomen natyror, kurse kjo është fakt që mund të krijoj. Unë jam propagjes, e kupton, si njëri propagjes, e kupton. Peace and love, peace and love. Bota ku jetojmë ne gjithmonë. Po jo peace, peace. Domethënë planeti ku jetojmë ne gjithmonë ka patur luftra. Domethënë njerëzimi vet domethënë nuk jeton. Jo, ka patur 6 vjet pa luftë. Jeta pa luftë nuk ekziston domethënë. Kur jeta është vetë luftë, do me thënë, luftë me vetën. Po mirë, luftë me vetën. Luftë shpirtërore, luftë jetë, luftë. Luftë me zogjë, luftë është edhe... Luftë fizike. Se u vranë 10-15 veta atje. Nuk është se po vritën më, do me thënë. Jo, vritën, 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 në krasim me kohën, kur kanë qëmë për andorite, që vritën nga 50.000 veta, që dilin u shtritë atje edhe. Ndërsa pastroshe njëra nga ushtritë nuk mbaron të. Me që se po flisnin për qjellin edhe për këto, Joseph Walker, që ka qenë fizikant eksperimental në luftën e dytë botërore, ka qenë umor me NASA-n çik pas luftës dytë botërore, dhe ka qenë i pari që vajti deri në kufit e hapësirës. Do nuk vajti fiks në hapësirë, vajti në kufit e hapësirës, edhe u kthye. Ka lindur në Washington të Pensilvanisë ky tipi tani. Njeri shumë i njohur, por nuk vajti dot edhe smori emrin si gjithë ata të tjerët. Në njerëz të tjerë që kanë lindur si sot, Robert Altman është një njerëz që ka shkruar libra, do kështu, ka shkruar si thon screenwriting, ka shkruar filma, skenar. Ka shkruar skenarin The Player, Mash, Nashville, disa tilla, ka lindur në Kansas City, Robert Altman shumë i njohur, ka lindur 1925 tipi. Po, një saksofonist jazzi nga Belgjika, Bobby Jasper, ka lindur si sot në 1926. Në njerëz të tjerë që kanë lindur ca aktorë si Sidney Poitier, që është burr, ka lindur 1927, pavarësisht se ka emrin Sidney si emri qytetit, ose ai piloti i makinave Bobby Unser, ka lindur si sot, ladies and gentlemen, dhe në njerëz të tjerë që kanë lindur si sot, kanë lindur kanë lindur ju vrasit më shumë, le mos ta themi se do nuk flen kalamajt në dark pastaj. Po. Kosmonauti Aleksandr Pavlovich Aleksandrov, rusi, ka lindur si sot në 1943, ata që vajten shumë njerëz kanë lindur si sot, që ven në VNH, kush tjetër ka lindur si sot? Walter Becker ka lindur si sot, nga stili Dan, edhe ka qenë kitarist, këngëtar, basist, drummer, luante rock, luante njërën tjetër, i bënde të gjitha. Kryeministri i Anglisë për 2007 deri 2010, British Labour Prime Minister, Gordon Brown, ka lindur 1951. Në njerëz të tjerë më rëndësishëm, më të bukur, Jo, lese, ja. se kjo ka vjedhur një bank. Po bank ka vjedhur. Këta po vjedhën shtetin edhe s'po ankohemi. Po ka vjedhur një bank. Shkrimtare, aktore, filantropist, i dha dhe legët. e morën dhe kështu peng këta nga Symbionese Liberation Army. Selaja, 1954 në ajotivja. Bravo. Shishika, ka lëvizje në njerëzit që kanë bërë gjëra sot. Supermodelja Cindy Crawford ka lindur si sot, ajo që ka dërdit të Sports Illustrated, për ke parasysh që atip. Që atip i ka parasysh. Në ka parasysh. Kush ka lindur si sot, ladies and gentlemen, ajo që mand era si shampo, Teen Spirit, ka lindur si sot, Kurt Cobain. Kurt Cobain. 1967, moshe mamas time, bravo. 1967 ka lindur Kurt Cobain, ajo që ka kënduar Smells Like Teen Spirit, edhe ca tjera, një tërë, shumë këngë të tjera, këton, Where Did You Sleep Last Night? Right. Ajo është një cover, nuk është këngë e vërtet. Ose buku paska tani direkt këtu, po muhabet copyright i ka lindur në Aberdeen të Washingtonit. Unë se ka lindur në Seattle. Jo, vajti u bë i njohur në Seattle. Pastaj Kurt Cobain ka lindur si sot, ladies and gentlemen. Nice. Përshëndesim gjithë që sapo erdhë jemi tek emisioni pozitiv. Lily Taylor, aktoria, ka lindur si sot, ajo që ka luajtur te Ransom apo te Shortcut. Në njerëz të tjerë që kanë lindur si sot, ka luajtur, ka lindur lojtari serb Siniša Mihajlović, po e njihni.
është një mbrojtës futbolli që ka luajt 63 herë për Jugoslavinë, është i vjetër ky 69, për Beogradin, Romën, Sampdorion, Lacion, edhe ka qenë menaxher i Serbisë, i Bolonjës, Fiorentinës, Sampdorjes, Milanit, Torinos, edhe vdiq në 2022-shin. Ah, okay. Vdiq nga kancer. Ka lindur në Vukovar të Kroacisë. Vukovar of Hrvatska. Hrvatska. Hrvatska bjavo červoni, edhe on thotë ashtu, me këtë gjyrat. Polakët janë Polska bjavo červoni. Në njerëz të tjerë që kanë lindur si sot, ladies and gentlemen, ka lindur Drummer in the Darkness, Ed Graham, dhe në njerëz totalisht të tjerë, Amal Hijazi. Amal Hijazi. Këngëtar libanez, tose në qenë ai shqiptar, e kuptoj. A do të thonë për këtë? Kemi diskutuar disa po, disa nga Polonia, një kështu një natë që bëj not, që ka emrin Kijerovski, Kijerovski, oh, thjesht Kijerovski. Unë thash mos ta them fare, thash se do më kinë fulla na vendi, po hajde. Edhe ka lindur kë si sot, ka lindur Julia Jentsch, aktore gjermane, Julia Jentsch, Artur Boruc, futbollist polak, 1980-ën, si sot, dhe ai hakeri Adrian Lamo, po e keni parasysh, që ai që spinoi Chelsea Manning FBI-t, ka lindur Boston të Massachusetts, si shqiptohet, Massachusetts, ladies and gentlemen. Kalendrisot. Trevor Noah. Trevor është ai tipi stand-up comedy, po kam parë. Jo, ai fakt është sit-down comedy, se flet kështu, thon. Si sit-down comedy, ai stand-up po bëri. Në 84-ën, kurse në 1000 ajo e tatus Julia Volkova. Ajo që këndon atë All the things she said, all the things she said, then running in my head, running in my head. Kështu. Kalendrisot në 85-ën. Na bën. Kush ka lindur në 88-ën si sot? Është. Të maj çadër, të dëgjoj. This is my umbrella. Rihanna, ladies and gentlemen, është 4 vjet më madhe se mua Rihanna. Është 4 vjet më madhe. Unë thashë Rihanna ka qenë 100 vjeçë. Së 36 vjeçë. Rihanna është bërë njohur kur ka qenë 20, ka qenë 16 pak a shumë. Aq ti ke Shakirën që është bërë 15 vjeçë. 36 vjeçë. Shakira nuk dallon fare mosha. Ti ti drejtë e ka nga make-upi që vë shumë make-up. Ke Angelina Jolie që është bërë 18 vjeçë e njohur. Mos e ngasme, mi lutem. Olivia Rodrigo. Rodriguez. Po, Rodrigo. Ajo, driver's license, ku di unë. Mos është ajo që ka kënduar atë Call Me Maybe, ajo është. Jo, më duket se është tjetër. Është aktore dhe singer-songwriter, ka lindur në 2003-shin. Do që i bie tani, 21 vjeçë. 2003-shin do ta se janë kalamaj akoma. Kemi ato 2005-s, po prap nuk i njoh. Po na kanë rënë edhe emigrimit ne diku. 2005-a, kështu që nuk di mazit. Anyway, ladies and gentlemen, tani arritëm tek pjesa juaj e preferuar e emisionit, që janë Anjer. Ditët internacionale. Atë dil. Çfarë ditë kemi pasur sot që kemi humbur? Internacionale. Është Interi. Oh, Inter. Është Interi. Internacionale. U lot internacionale di Milano sot. Po, luam për 45 minuta. Për 45 minuta do jemi atje. National Muffin Day, ladies and gentlemen. Ua, kek të vogël. Ah, pel fare. Janë ca keqe të vogël këtu. Janë ato që shefte të mulliri. Kek. Se si thon keqe? Po si keqe? Okej. Ot keqe. Është National Love Your Pet Day. Duaj kafshët e tua shtëpiak. Ah. Ne kemi një kafshë shtëpiake, e keni hedhën çik buksat? Unë kam hedh. Unë kujdeset për atë. Vetëm turpullu. Është dita nacionale e prangave, ladies and gentlemen. Spasi. Tu mund të kesh një kopsh zoologjik me kafshë dhe nuk vdesin kur për bukë, për aq kohë sa ekziston qatë tipi. Ti vetëm mendja të bukë i ri, domethënë. A mëse kafshë pia i kam qenë. Po thotë njëri se hap në mëngjes, më thotë, "Oh, do hapim." Do e hapim në mëngjes. Sa po në mëngjes këtë javë dhe u futëm dark. Donim të mos ju lini pa emisione, ke parasysh? Isha mos bëhet gruaja me rak. E kemi nevojë të shprehemi. Kemi nevojë të flasim bukur, mirë, me energji, se na ngrihet energjia. Kemi nevojë të shajmë qeveritë. Odi dinamitin. Kemi nevojë të shkakojmë energji negative që mbledhim gjatë ditës kundrejt njerëzve. Kemi nevojë ta shprehim diku dhe ta shprehim publikisht. Dita e prangave, ladies and gentlemen. E pra, spicy. Do na fitim pranda. Në darë kapën i përherë, po të zgjohem i bone. Jo, të të mënjezit. Se ke i denë qaj energjia. Polici ma i tutët. Kemi ditën internacionale të klasicizmit të legove. Jo ditë e legove, dita ku ti i vërresht legot edhe thua kjo është e vjetër, kjo është e re, kjo është e shikë. Po mimo, që si më të kënaqë një person që këtë e miluam e lego? Pas të ndaluar bota është emisioni pozitivë, rrethët. Ha? Po pëse që ndodhi? Ka ndaluar bota.
Ai! Doni ta ve? Ta ve? Ta ve? Për gjithë ata që na shikojnë në televizor, le të dëgjojmë, më na dërgoni një mesazh, jo mos na dërgoni mesazh. Ju përshëndesim. Okej. Ju përshëndesim. Po jo mos na dëni se ka kam. Dërgoni. Dërgoni. Dalmë atë telefonin apo bluç bluç. Dërgoni, jepi. 069 45 80 320 në WhatsApp. Ose te numri i chatipit. Hajde. Ose te numri i chatipit 06 6. Sa vjen chatip? Ja, po e majtëm e ndo, e them shetë shpejt 39, primit, jo, 69, 69, 39, 39, 754 National Cherry Pie Day 754 E tha shpejt? Po e ke në YouTube, mo, të geli, atë që dhe shpejt Unë në shikojnë dhe vashatë me 0.5 Të këthejmë prapë në mjes. Është dita nacionale Cherry Pie, që është byreku me qershi. Sa gjash pifor mund tjetë bërë. Si, bërë këmë qëshin, shumë shishme. Po, është mërësirë. Është me mollë, apple pie. është me mollë, që me mollë. Dhe më dhe në është mërësirë, ola. Po ku ka si bërë këmë e fasulë, ola. Po ku ka si bërë këmë e gjizë, ola. Me gjizë jam dakor, me mish. Nijo, a e mishit jam shgënyu. Herë në fundi që morëm bërë këmë e mish. Ditë të sopa mish, dhe pika. Se marë me mish, ola. Unë me gjiza. Ta shi qatë të mund se vajt e lush një t'i vla. Ta shi pos ka lepa të shi. E, mjë. Shë kështë të dham. Mua atë me gjiz ma këshim bërë vlam. E, bot kripur. Ska kusë gjiza. Nuk e kishë kusë e gjiza. Mos i bjerë mikrofon. Êshtë dita nacionale. Êshtë dita nacionale. No politics day. Jo politikë. Ah, okej. Nuk flasim për politikë. Ta shi rri ur, dëna, kri që si tonde. Nërko që unë. Filova pa mene me radhe. Po, isha me radhe. Po, jo, më është dite qetë sot, më është dite qetë. Po, është na, bërë e mordial. Iku. Edhe është dita nacionale konfi. Ah, rahat. Dita dhe bele. Konfi që kisha sot, është për një sekund ula në një vënd të qesi divan, e thash, o, sa e mirë këtë. Pasta më thadë në greu, më gritë të direkt. Ata që me përserdo. Një sekund ula në i divan, e thash, unë për bra shpi, këtë divanin do kem tu. Lullabur, lull duhani. Cibuk, po, cibuk. Lull. Cibuk. Cibuk, okay, na. Është dita nacionale. Un di lull. Listen, gentlemen, pastaj fillojmë me javën njërën tjetër. Kto qen ditët kuriozore. Si u duken deri tani? Oh, shumë nice. Në ajo të ditën nacionale që kam lindur un, kush do më bler dhurat për ditëlindjen? Cibuk. Kur ke lindi po? Nuk ka rëndësi data. Ta themi kur ta afroj. Një moment. Gjën e parë kur të vi ajo lista e madhe këtyre që kanë lindur, do kem lindur un. Kur ke lindur ti, është dita internacionale, është dita e... Ja, është një ditë më vonë, kështu që... Një moment! Frit! Jo, është e shpëtimit kuajve... Pauzë ju lutem, pauzë! Du t'a di, pse që bu? Hot, bla, se u lodha paf puf cigare në kështu, pak në mërësera... Dite mimozave! U plaka, unë o plak! Po s'ka rëndësi, po të qne? Po mire, më blini puro atëre, qatë... Po qatë puro, është më shtrejtë, qatë për blajtës. Puro. Hajde. Leni puro se don. Po puro i thon edhe kur është nuk është falso, është puro, puro. Puro, domethënë e vërtet. Puro energji, po. Anyway, ka qenë një ky 84 vjeçari profesori Harvardit, Tom Lehrer, që njëherë një kohë kishte bërë këngë. If you want your ABC, dhe ku do këngë të tilla, bënte ka shumë këngë, ka qenë një orë dhe bë kështu, u bë profesor në Harvard. Ky tipi kishte disa shkolla të larta, kishte vajtur shtar, njërin tjetër kishte bërë tëra. Edhe i vajti ky tipi 2 Chainz, është një reper, edhe i tha do të bëj një sampling. Kësa e këngës që ke gjëzhi po. Që e këndë zirë dohet. Këndona jo. Jo, jo, bam, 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 njërën tjetërën. Po e di që... E tha, po e tha zotrit do t'ajapi, tha... E thua e t'falla zotit Chainz, apo zotit Dysh. Po pra. Up to the ceiling, right to the door. E dhe qështë e vërteta kjo 2 Chainz i me vete është me shkollë lartë për vete njërën tjetërën. E do njëri me shkollë njërën tjetërën, to edhe është bërë reper. Jo, man, I'm the best, e ku diu të gjira tila. Janë njerëz me shkollë që bëjnë sikur janë kështu të nivelit whatever edhe bëjnë. Ore, a e di që kënga e Abetarës, domethënë të amerikane, është tamam fiksi në nulla Twinkle Twinkle Little Star si e ka ajo. Twinkle Twinkle Little ABC. Po se shumë sa e kanë marrë. Po pra, është një të ritëm. Si është ajo? Twinkle Twinkle Little Star. Se si ka. Po pse më kujtohet drejtë. Kush teksti tash? Bepaus. Hiqe se... Tësi, po e këndove këta qatip këtu, mund do të bëj videoklipin. Videoklipin? Do të agjeroj, do të mojnë... Hiqiruar! Twinkle! Jo, do të agjeroj unë. Jo! Jo! Twinkle motherfucking star! Why I'm going so far? E humbëm! Ore ti, o! Ore ti, pedhi mu! E, okej, se e dam. E, vërtet. Anyway, unë them të shkojmë shpejt e shpejt për një break të shkurtër, se kur themi do flasim për një nga shtetet e botës. Po se cilën së ku? Për cilin shtetë të botës do e mësoni, sepse është private dhe nuk duhet tani këtë parësysh.
Okej. Okay. Elem surprise. Elem surprise. Elem. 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 Shkojmë publicitet e këtu 3 minuta.